Përshëndetje të dashur miq. Mirëseni në emisionin Pro Art këtu në ekranin e Channel One. Do të shkojmë në sallën e madhe të teatrit kombëtar për t'u njohur me premierën më të re, e cila do të vijojë gjatë gjithë muajit nëntor. Bëhet fjalë për veprën e autorit serb, Spioni i Ballkanit nga Kovačević. Në fakt nuk është hera e parë që regjizori Spiro Duni bashkëpunon me këtë autor. Mbas suksesit të veprës Doktor Shustes, ai rikthehet përsëri me një kryevepër tjetër. Sipas tij, ai e quaj një projekt teatral, sepse ka brenda dhe dramën dhe komedinë. Madje na premton se vetë autori do të ndodhet në radhët e publikut. Për më tepër, ne do të shkojmë në teatrin kombëtar për të ndjekur një bashkëbizetim me vetë regjizorin Duni. Nuk është hera e parë që ju bashkëpunoni me autorin Dušan Kovačević. Çfarë elemente ju tërheqin kaq shumë te ky dramaturg? Është vërtet, është hera e dytë. Mbas Doktor Shusterit para 3 vjetësh, kam pasur ndërmend pa e hequr nga mendja ime, domethënë kam patur ndërmend atë burr që të bashkëpunoja. Kam patur fatin të lexoj disa nga veprat edhe të shoh në film në fakt të bëra nga ai vetë, se për fatin e gjithë neve ai ishte edhe një regjisor shumë i zoti. Ku dhe sfida e parë që un kam si regjisor është me atë prania e tij që ne na ka premtuar që do të vi në javën e dytë të premierës, se ka angazhime shumë të mëdha. Kovačević ishte një nga ato dramaturg të kësaj bote teatri që unë e klasifikoj edhe shumë regjisor të tjerë tek dramaturgët realist metaforik. Nuk është, ka element absurdit, po nuk është absurdi. Realizm, kështu që themi në të thjesht, nuk e ka. A ishtë autori metaforave, është autori ironisë së hollë, është autor që është vështirë të flasësh për të në një emision kajtë vogët. Por se mbetet një mjeshtër i madh me shumë element të beftë, të humorit. Pra gjithmonë është i paparashikueshëm. Tek ai asnjëherë ti nuk mendon siç ndodh me autor mesatar që të parashikosh që kjo mund të ndodh kështu, ky fund. Përveç kësaj, ajo që dallon më shumë dhe bën ai të rëndësishëm është që në shumë vështirë të gjesh autor Ballkanas që ta njohin kaq mirë vet trevën ballkanike, ta njohin kaq mirë parën provincializm apo parën folklorizm. Gjë që ndodh tek ky mjeshtër që është i rëndësishëm në të gjithë Evropën edhe më gjerë, se është vjet në skenë nga Kina deri në Argentinë, nëse flasim si gjeografi. Për fat është dhe Timo një mjeshtër i madh që Floko, miku im i nderuar, që ka përkthyer për herë të dytë për këtën vepër të tij. Timo ka përkthyer dhe Spionin e Ballkanit, Timo përkthyer dhe këtë vepër. Dhe jam në moment e ankthi e para sot kemi 12 orë që rrim këtu. Kemi gara 9 e mjesit deri 9 darkës. Bile ju falenderoj dhe ju që ndenjit. Edhe ka dhe një lloj mungesë rotacioni mendje tani se un aktualisht mendjen tani e kam te ato që nuk u realizuan sonte. Megjithatë, po t'ju referohemi të drejtave të autorit, e jeni pasur të vështirë të vendosni kontakti dhe bashkëpunimin me qënë se ata kërkojnë një lloj pagese për çdo vënje në skenë? Po, për fatin tonë të mirë, prezentimi i Timos me Kovačevićin jashtë bërë nga e shoqja e të madhit Bekim Femiu. Ajo ishte mikeshe ti, se është figurë shumë nderuar Bekim Femiu dhe shoqja dhe sigurisht Dušan Kovačević në Beograd, si që është në gjithë pjesën tjetër të botës teatre, se nuk besoj që bota politike apo kanë atë jo respekt, se respekt për të ai nuk ka nevojë të kesh respekt, se ai është vetë atje lartë, është siç më thon kadareja jon, ai është kadareja e Serbisë. Po Timos ja dha të drejtat autorit, të shkruara anglisht, serbisht, gjithçka. Edhe këtë radhë s'kemi nisur punë pa marrë bekimin e tij. Nga ka bekuar dilgjën Faqebar, të të dhe leja ime është me ju. Ka emocione, sepse kur bëm Shusterin me Bertin, me mjeshtërin në Dreniga, a i ishte shumë, nuk arriti të vinde, sepse një smundje të papritur, dhe ne i nisëm dividin kër registrua vepra, i nisëm dhe gjithë artikujt që ishin shkruar në Shqipëri.
Me gjithë se ishin Shqipë, ai ishte shumë interesuar dhe emocionuar. Kështu që edhe në këtë rast nuk e kemi këtë problem me të burrë, se në ka dhënë ai. Shpresojmë që kësaj herë të vi të mos ketë ndonjë incident. Urojmë dhe ne. Urojmë dhe ne atë urojmë. Po, sigur, ai ka kaluar, ai bëri ato që quhen bypass këto. Është një burr i tillë që e ka me shumë qejf të vinë në Tiranë. Përveç tij na vinë edhe të tjerë, na vjen Maja Morgenstein nga Rumania, domethënë që është pjesëtare e filmit të Mel Gibsonit tek Pasioni Krishtit, ajo që luan. Se Maja na pa një shfaqje ton para një muaji gjysmë në Bukuresht. Një udhëtimin e gjatë drejt natës të njëllit, dhe ishte, më së temi inamurur, se do të duke sigur të thotë, teme e inamurur në dhe ispirë, si jo. Për që o vepër, më kam bërë dhe një kontratë, duon teatri komtar i Bukureshtit, një teatrë me shkollë shumë e madhe teatri, më kanë bërë një kërkesë dhe do vinë këtu një grupi tyre në premierë të shtunën, që unë të vë një vepër, dhe unë ju thash, po të jetë për vepër shqiptare duhet, çfarë të duash ti? Dhe kam zgjedhur një vepër të Pullumkullës që unë kam vënë në skenë kur kam qenë fëmijë, para 26 vjetësh. Sigurisht me aktorët më të mirë, që një nga aktorët kryesorë do jetë Demaja dhe një tjetër Marius, që është një aktor mrekullueshëm tjetër. Pra kemi edhe këta miq të nderuar, por gjithsesi miq tanë më të nderuar janë spektatorët e Tiranës. Në fakt, artistëve ju mungojnë të urat e bashkëpunimi dhe unë shpresoj që kjo të ndodhë jo vetëm me ju, por me të gjithë. Të ndalemi pak tek elementët që trajtohen në shfaqje. Aty ka problematika të mëdha sociale dhe shoqërore. Të gjithë personazhet vuajnë nga e kaluara, e cila e përndjek dhe ata nuk jetojnë të tashmen. Po, është vërtet. Ka plot të dhartë. Një nga arsyet që nuk kam sjellë në skenë është se unë vetë kam jetuar edhe post-komunizmin edhe kohën e komunizmit. Nuk e dim, një nga ta mund të kem qenë dhe unë që nga një vështrimi shtrembër të një punojësit sigurimit, një riu humbiste fillin, sepse frika, me do të pranojmë që ne ka shoqëruar frika, kur në basë ju femrat jo, po ne meshkujt ne ka shoqëruar, edhe atëre, është dhe sot, kur sa rëndë do të kaluar. Këta lë njerëzi si Ilia, këta vetëm në varë mund të harrojnë të kaluarën dhe mund të ndryshojnë kakjen e tjetuarit. Ndaj dhe fundi shka i papritur, ndaj edhe është kaq me vlerë vepra. Ta shimë qofë se më themë, socialit shoqëror nuk ka vepër të dramaturgëve të mëdhej, pa patur mesajët më dha. Por, frika është ajo që njëri unë e dalon, që shkur lindë e deri kur rritet. Pastaj le mos futemi tek personazhi që kur ketë bësh me shtetin, frika dhe paranoja dominojnë edhe shumë e vështirë ti të shkëputesh. Nga aspekti profesional, sa të vështirë e ke patur t'ua demonstrosh aktorëve dhe ata ta interpretojnë në pjesën e halucinacioneve? Unë nuk jam regjizori i demonstrimeve të mëdha. Unë demonstroj synimet bazë, veprimet boshtore, themi ne, të personazhit. Ku do të shkoj, pse ndodhet në këtë situatë dhe çfarë bën. Ajo pjesa pastaj si e bën, unë nuk merrem atë. Ta janë të ndërgjegjshëm, janë aktorë profesionistë, janë të natyrave të ndryshme në punën që bëjnë me personazhin. Për shembull, Çimi është një mjeshtër shumë i madh që vjen shkallë shkallë deri në realizimin e një figure shumë humane, se unë kam 3 të çmendur brenda, kam edhe 2 qenie njerëzore, që ishte Çimi me vajzën, që është një aktore re, Alesja, dhe për mua me shumë perspektivë. Tre të tjerët, ku Albano është personazhi kryesor që unë kam marrë nga Korça, e quaj Befasim, e kam parë si Befasim, punën e parë që bëra me të para disa muajsh. Maja po ashtu është një këngëtare që unë kam vite që e njoh, se ka qenë shoqe klase me vllajin tim, dhe me mall të madh kishte vite. Besoj problemi ishte i balancës që do të zinte ajo këtu. Do të dominonte si këngëtare, apo do kishte pesë si aktore dhe si këngëtare. Pashtu dhe Besbi Traku, që është një djalë i ri i shumë i talentuar. Kolona zanore e shfaqjes, të cilën e interpretonte Maja, është një zgjidhje juaj apo e sugjeron autori në vepër? Jo, autori nuk e sugjeron, po sigurisht ka marrë leje. Autori ka një radio aty me lajme. Se ju e ndjeni që vepra është pak e shumë e shkruar, 82-shin është e shkruar në vitet e fundit të... Jo,
Nuk e dashur të, nuk e pëlqeja ta vija të material, nuk e si pak i vjetruar. Edhe e propozova Klement Marku të kompozitorit, që edhe me te kam shumë bashkëpunime, ai e ka me kompozitor shumë i mirë, por ka një përkushtim shumë të madh ndaj teatrit. E duke ndenjur me orë të tëra me të, nxorëm këtë konkluzion. Ai bëri një muzikë të tillë me Majën, konsultoheshim sigurisht, dhe unë shkruaj të tekstin. Të ndalemi pak tek elementët simbolik që ka vepra. Në skenë, skenografia është në formën e një konvencioni. Gjatë shfaqjes ka lajë motive të ndryshme. Pra nuk e keni mbajtur në frymë realiste. Ja, ky koncept nuk ekziston më sot. Sepse në të vërtetë çdo gjë duhet të jetë realiste. Por unë do ta quaja realiste metaforike. Që më janë dhe me absurdin dhe me realizmin në, si me thënë, mos teme të fjarë realizmin në kritike, në këto. Sot, me që mësojmë gjithë jetën tonë dhe nga burat më të zgjuar të këti profesioni, dhe të atër ishë një gënjeshtër, më thonjëse, një gënjeshtër, që po realizua bukur, spektatori e pëlqen, se spektatori është shumë i mençur, ne nuk e dim sa i mençur, spektatori e ndjen që ti përpiqesh ta futesh në një botë imagjinare, në një botë jo reale. Dhe ai është jashtëzakonisht i lumtur të di deri në imtësira të kuzhinës teatrale, themi ne. Kurse skenografi në këtë rast, ai e pranon, a i pranon konvencionin, a i pranon atë dritare që i duket si kur është në ajer. A i pranon si element, dhe konvencioni e dalon dhe këtë skenograf të mjeshtrin, Fatbart Marku, që unë kam bërë shumë punë, si që thash, që nuk futet spektatori në analizat tila, të qajnë ato fjetë atje lartë. Përse edhe po pyti, do t'gje përgjigjet po tek vetja, po mund t'jen të rarë, thot, të kësaj shtëpije, të një rënoje, si pas autorit, është një kjo shtëpije, thot ajo, Maja Qimit, nuk është shtëpi, por është varë. Ndaj kjo t'i jep dhe mundësira që të abstragosh shkaj shumë me element tepër konvencional, ose t'jetë një dritare pa gjama, ose t'jetë një derë pa gjama gjithashtu. Pra gjithçka është në shërbim të kësaj figure skenike që të lidh korat që kanë kaluar me korat e sotme, sepse autori i ka shkruar në 82-shin. Ne e vëmë 2015-ën, pasi e ka vënë gjysmë botës. Ju jeni një regjisor që nga shfaqja në shfaqje keni një lloj veçantie, keni një lloj spontanitetit. Në këtë shfaqje, cila është kjo element i regjisorial? Pra që e bën ndryshe nga gjithë vendet e tua të mëparshme. Pyetja është e vështirë. Edhe s'është e lehtë përgjigje, vetëm se them që ata që më nxisin më shumë kohë të fundit, edhe shikoj për fat na e ka dhënë liria e pas 90-s këtë. Se unë jam nga ata që edhe kam vujtur atëherë ose jo kam vujtur. Kam vënë vepra me urdhër. Gjë që sot më që nuk ndodh më për fatin e mirë, jam shumë i namuruar dhe sa të kem frymë për të bërë teatrë, të punoj me autor dinjitos të mëdhenj, sepse duke punuar me të tillë autor, ti sa po ulesh me aktorët në mjes dhe hap tekstin, ti je i frymëzuar pa filluar të flasësh me aktorët, qysh tek teksti që ti hap. Po, kështu që me veçanta, kur bie përsa edhe njihesh me autor të tillë, si unë në njofa me veprën e Kovaçevicit, do të thoja që mund të mos ndaloj së vëni veprat e ti. Por, ere mund të thotë dikush tjetër, ka më shumë vështirë. Mos të duket që di që ka plot regjisorë në botë që kur e bëjmë pyetje të tilla, thotë sigur ta di, thotë do të ta thoja. Në fakt, ndoshta është publiku që evidenton ndryshimin. Sigur, publiku dhe kritika. Po. Gjithmonë veprat e mëdha kanë një lloj suksesi të garantuar. Besoj se gjysma e punës fillon që nga përzgjedhja, pra që tek gjeta e autorit. Pa diskutim me këtë jam absolutisht dakord që puna dhe përzgjedhja e veprës është fillimi i mbarë i punës. Më pas vim të gjithë ne të tjerët që i shërbejmë veprës. Unë, aktorët, skenografi, kompozitori,
Pra pa vije, dhe më një vepër që ti e shef këtu me 5 vetë, janë 50 të tjerë që vinë rrotull, dhe mbi gjitha është mbështetja madhe që kemi nga Teatri Kombëtar, se vepër është bashkëpunim me Teatri Kombëtar, kështu që kemi pasur dhe nga Zoti Quli, ka Ervini, si për fatin tonë edhe ish vetë regizor dhe pasën e shajtë dhe Qovin, tre motrat, një kryeve për Qovit, kështu që kemi pasur mbështetje një zakonshme nga Teatri. Si para premierës, besoj se jeni shumë emocionuar dhe ndoshta vepra do ketë një lloje gjatësie. Be, shpresoj. Emocione, sigurisht. Bile jam edhe gati më të fepsur. Si do mos sot mos dhe më torë që jam këtu në skenë, në salë. Urojmë të ketë jetë gjatësi. Në kalendarën e theatrit jemi në ditë të tëra. Besoj që do të në vinë njerës. Edhe do të shlodhëm për një orë 40 minuta. Atëherë unë të uroj shumë suksese. Paka shumë ne pam në prova që shfaqja ishte në pothuajse realizuar. Ishte i saktë konstatimi jo. Po është pothuajse se kemi edhe dy prova nesër, dy prova pas nesër dhe pastaj vjen shtuna që është sprova jonë e madhe. Dhe edhe nëse kisha një element pak si të turbull, të më falësh. Jo, pas e aktorës si ikën, u që ditin që unë nuk i mbajta për të bërë vëretjet. Letë shpresojmë, gjithë letë shpresojmë. Uroj që spektatorët të knaqen. Një vepër e mirë, një regjizor i mirë, aktor të talentuar dhe profesionist, sigurisht që ka për të dalë shumë mirë, unë të uroj shumë suksese, juve, stafi tuaj. Shumë faleminderit, edhe edhe ti për ngrohtësinë dhe për mençurinë e pyetjeve, unë të uroj më të mirë. Faleminderit. Emocioni duket se nuk ishte pjesë vetëm e regjizorit Duni. Aktorët, edhe pse pas premierës, pas qindra duart rokitjeve të ardhshve ngrohtësisë së publikut, mbajnë ende brenda vetes emocionet kur drama mori jetë në skenën e Teatrit Kombëtar. Aktorët rrëfin karakteret që ngjiten në skenë dhe emocionet pas premierës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zonj. Si jeni? Si që shenë shumë mirë jemi, mama. Zotëri, keni qenë tani afër në supermarket? Kam qenë. Po të që thoni ju këtyre çmimeve? Është normale kjo? Nga muaj që shkoj çdo gjë është rrentuar 50%. Këto dyqese, 200.000. Ju lutem shumë hidhni një sy të shihni se çka brenda në to. Nuk e kanë vlerë to as për 20.000. Fruta se sebatë. Iki rrugës edhe flas me vete. Çmi vodi 180. Nuk e di. Mendon njëri për ne? Mbi një detergjent, lexon 4 çmime. Edhe dini që shme keqja, që njerëzit janë të kënaqur që si paku ka e la shkobash, erdi më në fund që të sojë, mama, të gjithë këtë që populli paguan, populli vetë do të ndresh. Baj, kupton, as pysim, as pyten, as e qaj në pyten, që të shtyma dhe, shtyma dhe. Po që për poqe të rekrutosh e vlatin tim, ta shpëtar ta, ta futësht të rritin agenturës, që të bërë spionet dhe ta shtori atende e perë. Nuk jeni normal, ju jeni të çmendur ordinerjet. Besi, si të duket bashkëpunimi me regjizorin Spiro Duni? Për mua është bashkëpunimi dytë me Spiron, pasi bashkëpunimi parë ishte në Korç me një vepër të piromanit. Nga bashkëpunimi parë që kishim në Korç, unë isha rastësisht, Spiro e zgjodhi që unë isha prapë vlla me Albanon. Edhe si duket aty ka parë alkimin ton, edhe ka dashur që të na shofi dhe një vlezër kësaj radhe binjak të vepra e Kovacevic. Unë personalisht ndihem shumë i lumtur që luaj në një vepër të këtij autori kaq të madh. Është një shprehje që thotë një vepër të bën kuptosh gjithmonë diçka të re. Edhe kjo është një nga ato vepra që të bën të kuptosh një kornizë shumë të qartë të shoqërisë, jo vetëm tonës, por të gjithë Ballkanit. Unë luaj karakterin e Xhurës, që është vllai binjak i personazhit kryesor. Ai hyn si një person pak më izgjuar, pak më me këmbë në tokë, po del që është akoma dhe më i kalbur nga brenda se sa vllai i tij që është disi i ekuilibruar, disesi. Ka ato çmendurit e veta, po e frenon veten deri në një pikë, kurse Xhura nuk ka limite fare. Besi, personazhi juaj, përveç traumës që mbar nga e kaluara, ka edhe disa veprime fizike. Të zhdashur të marrësh modele të gjalla nga jeta. Po, është e vërtet. Këtë e kam marrë në fakt nga i shoku im. E kam shok, po e kam ndërthurur edhe me i person tjetër që ka probleme vërtet fizik.
edhe dolin, nuk e di. Premiera ishte shumë e suksesshme, u duar trokit nga publiku, mendon se shfaqja do të ketë një gjatësi? Them që po, them që është një shfaqje që ja vlen ta shohim më shumë se 500 veta që ishin në premierë, apo edhe më shumë se 5 apo 10.000 veta. Është një shfaqje që kam përshtypjen duhet ta ndjekin të gjithë. Je partner me disa aktorë të cilët janë profesionistë dhe emra të teatrit shqiptar. Si ka qenë marrëdhënia në skemë me ta? Po nis nga fillimi me Albanon që është protagonisti. Jemi shumë miq, jemi Albano është djali Leko Prodanit, unë jam djali Marko Pitrakut, ata të dy ishin shokë ngushtë, ne jemi shokë shumë të ngushtë. Në shok... fakt, ju jeni dhe të dy nga Korça. Jemi edhe shpiti, jemi përballë, jemi edhe komshi. Me Albano është një marrëdhënie speciale, jam shumë i lumtur që luajmë bashkë, është hera e dytë që luajmë bashkë, sa po e thash, të dy herët kemi luajtur si vlezër, shpesoj herë në tretë, pra brenda familjes, me gjithë bësha ka, se është problem. Po që isha shumë i gëzuar që luajta me Albanon. Me Maja nuk njihesha, njohëm këtu, po edhe Maja është një shumë komod, shumë person komod, edhe shumë person pozitiv. Me Profesor Qimin ishte një eksperiencë e parë dhe prapë është një eksperiencë shumë e mirë, sepse kam përshtypjen që nga këta kolos të teatrit, gjithmonë mëson, edhe ke qatë mësosh. Alesia, regjizori Spiro Duni, tha që jeni një aktore talentuar dhe me perspektivë. Si jeni ndjerë gjatë gjithë bashkëpunimit me këto regjizor? Unë ndjem shumë e fatë që i dëgjoj këto fjalë, dhe ndjem po ashtu shumë e fatë që regjizori Spiro Duni më ofroi më mundësinë e këtij roli. Nuk e merrja dot me mend që në këtë moshë kaq të re, të luaja në teatr kombëtar dhe të luaja me një kast aktorësh kaq të mirë sa pata fatin unë të luaj. Kështu që ishte surprizë shumë e madhe për mua dhe absolutisht është vlerësim që më bën të punoj edhe më shumë për të arritur objektivat që unë kam vendosë në jetë. Partneri jot skenik ishte Ndriçim Xhepa, me të cilin kishe më shumë marrëdhënie, po them në krahasim me kastën tjetër të aktorëve. Si je ndjerë gjatë interpretimit? Jo vetëm gjatë interpretimit, por duhet të them edhe gjatë provave. Unë kam mësuar pafundësisht nga Profesor Çrimi. Në çdo fjalë, në çdo fjali që ai thoshte, në çdo provë që bënim ndryshe nga tjetra, unë thithja, përpiqesha të thithja sa më shumë, sepse Profesor Çrimi është ai që është dhe për mua është një shkollë vërtet. Gjatë interpretimit është jashtëzakonisht komod dhe për më tepër mua që jam e re, më jep shumë ndihmë. Ndihem jashtëzakonisht komode dhe më pëlqen shumë skena. Ju jeni akoma studente, ndërkohë ke disa të dhëna aktoriale shumë të mira, një diksion e cila dëgjohet në publik dhe një konkretizim në marrëdhënie. Unë të falenderoj për fjalët e bukura, sepse unë të njoh absolutisht dhe ti je profesioni dhe unë i vlerësoj këto fjalë. Le të themi që disa janë të lindura absolutisht, por asgjë nuk bëhet pa punë. Ky profesion do një punë shumë të madhe. Unë këtë kisha dëgjuar, por përpishem të kuptoj dhe do përpishem shumë që të realizoj. Po ndodhemi me Majën, në fakt të gjithë e njohin si këngëtare, por ajo ka mbaruar Akademinë e Arteve para shumë vitesh për aktrim. Maja, pas një kohë të gjatë ju i riktheheni skenës përsëri, si po e përjetoni gjithë këtë eksperiencë? Në të vërtetë skenës së teatrit, me njësh një eksperiencë që unë kam përjetuar para shumë vitesh si e tham, dhe më ka munguar gjatë gjithë tyre viteve, jo skena apo teatri, për rrethana dhe arsye shumë të ndryshme të cilat s'ka nevojë të cekim këtu. Ka qenë një vendim shumë i bukur nga ana ime, që e vendosa për të qenë pjesë e një teatrit, e sidomos teatrit kombëtar, dhe ne kam përjetuar natyrisht të themi të mirat një me shumë kënaqësi, por edhe me shumë përgjegjësi dhe sakrificë dhe predispozitë të madhe, se natyrisht teatri dihet që nuk është aq i thjeshtë, nuk mund të bëhet për dy ditë ne punojmë këtë shfaqje prej 7 javësh që nga provon tavolinë dhe deri tani. Personazhi juaj edhe interpreton, ndërkohë edhe këndon. Është një përzgjedhje në të vërtetë e mjeshtrit e kompozitor në përgjithësi e regjizorit të mrekullueshëm vërtet Spiro Dunit, që jam shumë i lumtur që isha aktore në një pjesë të tij
një regjisor shumë I sakt, me shumë vizion, shumë krijues, sepse në këtë pjesë teatrale kënga ishte që dëgjohej në radio dhe jo që këndonte personazhi, në të vërtetë. Dhe këtë zgjedhje e bëri regjisori Spiro Duni. Kjo ka të bëjë natyrisht me mua si personazh, meqense un jam këngëtare, përse mos ta sjellim edhe këngën atë që dëgjojë në radio, ne ta këndojmë vetë në dhe publiku e merr edhe më bukur duke qenë se e këndoi un, qoftë edhe një aktor tjetër, por në rastin konkret meqense un jam këngëtare. Dhe ato flejnë, mendoj shumë mirë tek un që të dyja dhe pse jo, i shkoi personazhit, më shkoi mua. Danicës, personazhi tim, që kjo bën gjithçka, aty ka situata të çmendura, duke qenë se ka situata të çmendura, edhe kjo pjesë e të kënduarit, se njeriu një bashkëshorte normale, nuk rri me letën në dorë, të këndoj të shoqit, ai duke u çmendur dhe kjo e qetëson me këngë. Por ndodh edhe kështu, edhe në jetë normale, në situata jo normale ndodh që me një këngë qetësojnë vërtet dikën. Kështu që për mua ishte përzgjedhje shumë e bukur, kënga ishte shumë e bukur, kompozimi I këngës shumë I bukur. Dua ta përshëndes të them autorin e muzikës Klement Markun, që bëri një përzgjedhje në bashkëpunim me gjithë regjisorin. Shumë të sakt një melodi vërtet ballkanase. Gjatë interpretimit tënd kishe disa reflekse të mira aktoriale, edhe mbas kaq kohë shkëputur. Si mundet t'ia dalësh? Talenti lind. Duke e bashkangjitur me punën, natyrisht kompletohet. Edhe del ajo që doli. Vërtet s'kam qenë prezente në skenë si aktore dhe natyrisht kjo ka firot e veta, si të themi, por kam qenë si këngëtare. Si aktore kam qenë edhe në Gjermani në dy rolet mia atje në teatr dhe në një film. Por natyrisht edhe këto kishë shumë vite, të paktën 12-13 vjet që nuk isha prekur skenën e teatrit apo të filmit. Por me punë, me përgjegjësi, është përgjegjësi. Do të thënë, ajo është kjo punë duhet bërë dhe ke apo s'ke patur, ke shkëputje, publikut nuk I intereson, ti duhet dalësh dhe kjo varet nga përgjegjshmëria e vet njeriu në rastin tim konkret. Të dashur të punosh më shumë se aktorët e tjerë? Jo. Nuk e besoj, sepse është punë kolektive, në të njëjtën gjë bëjmë që të gjithë, do nuk mund të kesh përparësi të punë, s'ke se si punon më shumë. Atëherë ti duhet ta vazhdosh aktrimin, se me të vërtetë që ngjen një aktore me të dhëna dhe talentuar. Faleminderit shumë. Nuk besoj se në ofertën e dytë të mirë që mund të kem, do themi jo. Por, thash edhe këngën e dua shumë, edhe do mundohem të bëj një gëshetim të këngës me teatrin. Njëkohësisht është vështirë ti bësh të dyja. Nëse do të duhej që ti të zgjidhje ndërmjet këngës dhe teatrit, çfarë do vendosje? Pyetje e vështirë në fakt. Problemi është që do mësoj me skenën, unë po atje tek kënga kemi ca të ardhme më të mirë ekonomike. Albano, ju interpretoni rolin kryesor në skenë për 1 orë 40 minuta, një personazh mjaft kompleks. E ke patur të vështirë për ta skalitur gjithë këtë karakter? Jam shumë I kënaqur, për mua është e repartë më që interpretoj në këtë sallë ku dihet që kanë interpretuar dhe interpretojnë yjet e artit shqiptar. Kisha përballë me idullin tim, Ritshimin, dhanë tim në jetë dhe në skenë Besin, Bitrakun, Alesjan, Majën që e dua shumë, dhe mbi të gjithë Spiron që e kam zemër, themi në Korçartë. Nuk e them këtë për, si shton të tërë për hipokrizira, unë jam I pastër me të tjerë dhe me vetën. Dhe rolit, them të drejtën, I vështirë ishte. Besoj që kam arritur diçka, tani, Përveç batutave, kishe dhe një plastik e cila I vishe I rolit. Po, në base më kanë ndihmuar sporti, se unë kam luajtur 12 vjet basketbol, kështu që të them që kjo është ajo që më kanë ndihmuar në plastikën time. Ju jeni aktor I brendshëm në teatrin e Korçës, ndërkohë që nuk keni mbaruar për aktrim, si ka lindur I gjithë ky pasion? Prindrit e mi kanë punuar në art, I madh ndjes pas Leko Prodani dhe Vjollca Prodani. Kështu që I vogël I ndiqja në për... Jam rritur, do më thënë, dhe unë në skenë. Dhe... Dashur pa dashur, ti e kultivuar me frymën artistike. Ja, kjo është e vërtet. Pastaj, filova sportin, po e kisha mendje dhe në arti. Po, dhe ca nga ca një regjisor Guri Koçë, më ftoj një shfaqe,
e që atëherë mbetën në teatr. Në qoftë se do të kishe kërkesa nga regjisorë të tjerë për të interpretuar përsëri këtu në Tiranë në Teatrin Kombëtar, do t'i pranoja ato? Tani unë do t'i pranoja. Të them të drejtën, shpirti tim do të pranoj vetëm një regjisor, tani për tani. Spiro Dunin që ta thash dhe njerë, kam mik. Jemi në studio përsëri bashkë për të lançuar publicitetin dhe pasaj do të kthehemi përsëri në pjesën e dytë të emisionit me një tjetër të ftuar. Jemi në pjesën e dytë të emisionit për të kaluar tek një tjetër i ftuar. Në fakt, sot do të qëndrojmë brenda territorit dhe gjinisë së teatrit. Po tani do të kalojmë nga Teatri Kombëtar në atë eksperimental. Bëhet fjalë për veprën e autorit italian Luigi Pirandello, 6 personazhe në kërkim të autorit, një vepër e cila vihet me qindra herë jo vetëm në skenat e ndryshme botërore, por edhe në Shqipëri. Forma dhe këndvështrimet e saj janë nga më të ndryshme. Ne do të kalojmë në një intervistë të shkurtër me regjisorin Kicolondo. Do të na njohë me të rejat dhe formën eksperimentale të kësaj shfaqjeje. Ndodhemi në Teatrin Kombëtar eksperimental Kujtim Spahi Vogli me drejtorin dhe regjisorin Kicolondo. Përshëndetje. Përshëndetje. Është një prej kryeveprave më të mira, jo vetëm të dramaturgjisë italiane, po dhe asaj botërore. Dhe ajo lakmohet nga të gjithë regjisorët, por më tepër e ke vendosur me një kast të rinj aktorësh. Të rinjt janë trendi, të rinjt në Teatrin Kombëtar eksperimental janë trendi kohës. Natyrisht që është e vështirë që një kryevepër dhe një vepër jashtëzakonisht e vështirë. Domethënë cilësohet si eksperiment i djallit. Të vihet në teatrin ton me të rinj është e vështirë, por gjithsesi ne kemi provuar dhe më parë, kemi provuar me Arturoin, kemi provuar me Hamletin, tashmë me 6 personazhet, më vonë do të provojmë me Dekamerorin e Boccaccios për të vazhduar pastaj me tjera vepra të Çehovit, të Ibsenit. Mendoj që jemi në drejtimin e duhur për faktin që aktorët e rinj që janë të shumtë, që janë ambicios, që janë me ëndra, mund të formohen, mund të vazhdojnë, mund të prekin ëndrat e tyre veç duke punuar me vepra të tilla të mëdha si Hamleti, 6 personazhet, Arturoi, Dekameroni Boccaccios, pastaj Çehovi, pastaj Ibseni, pastaj Strindbergu. Mendoj që po i bëjmë një shërbim të madh aktorëve, teatrit dhe po respektojmë publikun taksapagues. Këto vepra psikologjikisht dhe profesionalisht janë të vështira për t'u përthithur, sepse duan një përvojë jetësore dhe për më tepër për t'u interpretuar në skenë. Kjo që thatë është e vërtet dhe është absolutisht e pa diskutushme. Por të zotë janë ata njerëz që i thyejnë rregullat. Ne kemi vendosur të i thyejmë rregullat në emër të ëndrës, në emër të teatrit, në emër të dëshirës për të komunikuar me publikun seriozisht, përmes veprave të mëdha, përmes mesazheve të mëdha, kështu që nuk besoj sepse ka vështirësi duke vepruar kështu që nuk kalohen. Ndosha ka të bëjë edhe me titullin e këtij institucioni teatr eksperimental dhe ndosha ti po eksperimenton me këto kryevepra të mëdha. Eksperimenti në kuptimin e plot të fjalës është themeli i institucionit. Ne po eksperimentojmë me aktorë të rinj, me skenograf të rinj, me kostumograf të rinj, me aktorë të rinj, me regjisor të rinj, me drejtues të institucionit të rinj. Dhe kam përshtypjen që rezultatet e para janë të dukshme. Po eksperimentojmë duke pasur një institucion gjithë përfshirës në kuptimin e zhanreve, në kuptimin e gjinive, moshave, në kuptimin e zgjedhjes së dramaturgjisë botërore në varësi të tematikës që trajton, por në varësi edhe të gjeografisë
së vëndeve të cilët u përkasin dramaturgët. Së pari eksperimenti tek ne bazohet në raportin e artistit me vetë vetën. Pas kësaj vjen në raporti i artistit me artistit, dhe pas kësaj vjen në raporti i çfaqes me publikun. Këto janë tre shtyllat kryesore. Për rreth këtyre tre shtyllave, kam mjaft eksperimentet tjera, ne kemi filluar të eksperimentojmë mënyrë moderne të funksionimit të një teatri bashkohor, i cili ka brenda teatrin kombëtar eksperimental për fëmijë. Kemi çdo javë 4 deri 5 çfaqe për fëmijë, teatrin kombëtar eksperimental për adoleshent, duke pasur 1 deri 2 çfaqe në javë në mesditë për adoleshentët e kryeqytetit. Kemi edhe teatrin kombëtar eksperimental për jo fëmijë dhe jo adoleshent. Kjo është një pjesë tjetër e eksperimentimit. Po eksperimentojmë mënyrën se si mund të përfshihen në projektet e një teatri një numër më i madh aktorësh se sa mundësitë e teatrit. Natyrisht kjo është një sforcë e madhe. Unë mendoj që Ministria e Kulturës gradualisht, duke parë punën tonë, do ta kthejë vëmendjen anë, duke na financuar më shumë. Natyrisht kemi vetëm 15 muaj që funksionojmë si teatr dhe vetëm 12 muaj që kemi filluar nga aktiviteti i çfaqeve, kemi 11 premiera në 12 muaj, është gati premiera e 12 për të dalë dhe sot ka filluar nga puna një komedi e mrekullueshme angleze gënjeshtër për gënjeshtër e regjisorit Anthony Nelson. Vjet nga një regjisor i ri, atraktiv këto 3-4 vitet e fundit që është qëndrim Riani. Po eksperimentojmë një ndërthurje të aktorëve të rinj me aktorët më me përvojë. Brenda këtyre aktorëve me përvojë kemi 2-3 aktorë pedagog nga Akademia e Arteve për të krijuar dhe një urë lidhje midis teatrit kombëtar eksperimental dhe Akademisë së Arteve, sepse lënda jonë e parë vjen nga Akademia e Arteve, janë kryesisht studentë Akademisë së Arteve. Dhe më pas do të kemi prap një çfaqe, por kësaj rate një veprë shqiptare, bëhet fjalë për një dramë të Stefan Çavalikut me regji të regjisorit mirë njohur Altin Basha, për t'ja lënë vendin pastaj një tjetër eksperimenti me studentë Akademisë së Arteve dhe për të mbyllur sezonin me Dekameronin e Bokaqës me një regjisore të huaj, si që është Diana Dobrea, që vjen nga Bulgaria, një vepër, një emër, jo vetëm bulgar, por dhe europian. Së fund mi është duke vënë në shkup Macbethin e Shakespeare-it. Besoj është një nismë mirë eksperimentale, mbi eksperimentin teatror, vim bas një suksesi të Hamletit, të Shakespeare-it, një vënje e cila të regon për seriozitetin dhe fuqinë e teatrit. Jemi ndihmuar nga vepra nga Shakespeare-i, por pa dyshim që jemi ndihmuar edhe nga mirënjohra Luiza Giovanni, e cila ka zgjedhur të jetë pjesë e teatrit kombëtar eksperimental. Presim një komunikim më të mirë me skenat jashtë Shqipëris, me festivale serioze, ndërkombëtare. Presim që të kemi edhe vizitorë nga çfaqe eksperimentale nga bota në Shqipëri, duhet të kemi dy të tilla gjatë këtij sezoni. Dhe presim që Ministria e Kulturës të jetë më e vëmendshme ndaj kësaj gjeje që po ndodh në teatrin kombëtar eksperimental. Kemi ndërmend edhe një festival, Festival në Aventurës, me pas dekës së Çehovit, por kjo është një temë mjaft e gjerë, është një iniciativë e stafit drejtues të teatrit kombëtar eksperimental për të treguar se si duhet të jetë teatri në të ardhmen në të gjithë Shqipërinë dhe se si mund të organizohet teatri në të gjithë hapësirën
e Shqipërisë. Kam përshtypjen që ky projekt do të filloj të lëviz në mesin muajt dhjetor dhe do të mbaroj në fund të marsit. Është faqa kishte element të pasur regjizorial, madi ishte e të ngopur. Teatri hijeve, element me ndriçimin, me kostumet, skenografia gjatë gjithë kohës ishte në lëvizje dhe në transformim. Mundova që jam përpjekur bashkë me stafin, me skenografin Beqonane, me Sofin Kala, që është kostumografia çfaqjes, me aktorët, me stafin drejtues të ndërtojmë një çfaqje në dinamik, një çfaqje mbi eksperimentin e djallit, pra të eksperimentohet mbi një tekst fantastik, një tekst shumë i vështirë, një tekst shumë i thellë, shumë i bukur, shumë poetik. U munduam që të përfshinim të gjithë hapësirën që nga hyrja e spektatorit deri tek muri fundor i mbarimit të skenës brenda çfaqjes. Mendoj që kemi arritur ta bëjmë këtë, se sa është kjo me nivel i mbetet kritikës edhe publikut të gjykoj. Tashmë është praktik në teatrin kombëtar eksperimental të mos ketë çfaqje thjesht me 2, me 3, me 4 veta, siç ndodhte në Dom. Kemi pas çfaqje edhe me 25 veta, siç është Arturoia, e ngarkuar me aktorë ka qenë Hamleti, shumë e ngarkuar edhe 6 personazhe, çfaqjet e tjera që vinë janë çfaqje me 10 deri në 20 aktorë, pra janë çfaqje të mëdha, jo vetëm për teatrë kombëtar eksperimental në Shqipëri, por edhe për teatro serioze në botë, kur çfaqjet kalojnë nga 7-8 personazhe, quhen çfaqje me shumë aktorë dhe çfaqje të rënda. Tani unë kam vështirë të flasë për çfaqjen. Ajo që jam munduar të eksperimentoj është teatri në 3 nivele, duke realizuar një teatr mbi teatr, pra një teatr mbi sallë, dhe një teatr mbi skenë, pra vendosje të teatrit mbi teatr, jo të teatrit në teatr, siç jam mësuar zakonisht kur luhet teatr brenda teatrit. Kam shfrytzuar maksimalisht hapësirat që jep vepra, hapësirat e mëdha të teatrit ton. Teatri unë duket një teatri vogël, por në fakt edhe nga kjo hapësira që ju po shikoni këtu, është një nga dhomat e aktorëve, është dhoma me emrin e zonjës Luiza Gjovani. Kështu kanë filluar të bëhen të gjitha ambientet në teatrin kombëtar eksperimental. Është një teatr i madh, jo i vogël, me hapësirat e veta. Është një teatr i ngrohtë, është një teatr që të intrigon me ambientet e veta. Jemi duke të ndërtuar laborator dhe këto laboratori kemi vënë në funksion të çfaqjes, duke filluar që nga çfaqjet e para, jo tashmë që ne kemi filluar të rritemi, do mund të ngrihemi në këmbë. 6 personazhet është një ndër e vjetër e imja, është një çfaqje me cilën kam dashur të them që jeta është një iluzion, e vërteta gjendet vetëm në artë. Kemi luajtur bukur me skenografin, lëviz se cila lëviz rrotullohet mbi... Ma djenëzise dhe veprimin dramatik apo aksioni në skenë. Po, skenografia ishte në funksion të veprës, po kështu edhe kostumet, ka një dramaturgji shumë të këndshme të kostumeve, cilat në mënyrë të thjesht zhvillohen edhe evoluojnë bashkë me veprimin në shfaqje. Kemi luajtur me ndriçimin, edhe me muzikën, duke luajtur me dy elementë, me dy instrumenta, me një piano në skenë edhe me një violin në sallë, dhe njëkohësisht kemi luajtur edhe me muzikën në foni, e cila në sfond vazhdimisht shoqëronte veprën. Mendoj që eksperimenti më i madh është me energjinë e aktorëve të rinj. Midis aktorëve të rinj ka aktorë të cilët bën një lloj diference për shkak të punës më të madhe që kanë me teatrin e Metropolit, pastaj me teatrin e Shtetit dhe së fundmi me teatrin kombëtar eksperimental, siç janë Ermira Hysaj,
tashmë ajo ka krijuar një portret të vetin, pak më vonë pas parathjeshtës kishte luajti Ofelin tek Hamleti, më parë ka luajtur tek Shakespeare-i, nënën tek Romeo e Julieta, më pas luajti me mjaft sukses Martirion të shtëpia e Bernal de Albës, ka provuar një sukses të mirë me çfaqen e Shakespeare-it në Teatrin Kombëtar, e cila u thoi dhe në Globus, ka marrë një notë pozitive nga kritika në Globus, pra kemi Ermira Hysen, e cila ka filluar të formoj portretin e vetë në këto tre teatro. Të gjithë këta aktorë të rinj ke filluar të rritësh në skenë dhe artistikisht të akriosh vetë ato tiparet skenike. Është një grup aktorësh i parapëlqyer prej meje, por jo vetëm prej meje, ka dhe regjisorë tjerë të cilët i kërkojnë këta aktorë. Përbënda erin është Endri Çela, në anën tjetër është Adriana Tolka, mjaft simpatike, Elon Hinaj, i cili vjen me një herë pas një sukses edhe një figurë mjaftë këndshme tek Arturo Ia, Elidona Likaj, është mjaftë i këndshme, Sara Smaja, ka filluar dhe ka aktivizimin e parë, pra janë për të mos lënë aktorët të tjerë, dhe në të më falin, në qëfë se harroj emra, se janë shumë, po krasë këtyre aktorëve gjithmonë kemi pasur nga një pikë, tek Arturo Ia kishim Dervish Bibën, një aktor me cilë nuk kam punuar edhe në fjerë, edhe më ka respektuar në që faqen time të parë, Bidermanit e Zervënsit. Tek Hamleti, shkëqeu Luisa Gjuvani, edhe ndimoj të gjithë grupin, naturisht dhe grupi e frumzoj atë, por përvoja e saj, talenti saj, frumzoj gjithë grupin dhe mbajti një nivel mjaft kënaqëm që faqen. Edhe këtu kam zgjedhur një aktor me emërveç këtyre tre, katër aktorëve cilët janë më të aktivizuar në Teatrin Kombëtar Eksperimental, kemi Muzaffer Ziflen, aktorin e mrekullueshëm që ka një figurë mjaft simpatike, figurën e babait, një figurë mjaft e vështirë. Muzu është i njohur në film, në mënyrë modeste ai vazhdon ta refuzoj propagandën për 6-7 filmat që kanë në Greqi, nuk u bën shumë jehon, por ka filma, figura, edhe vlerësime shumë të mira në Greqi, filmat e ti. Dhe mendoj që gradualisht do të ketë edhe aktor të tjerë, ma di edhe jashtë Tiranës, të cilët do të vinë nga një, nga dy, nga tre veta, nga rrethet, po dhe nga Akademia e Arteve, do të futen në çfaqet e Teatrit Kombëtar Eksperimental, për të thënë përvojën e tyre dhe për të krijuar një lloj si thua stabiliteti në eksperiment, jo për të na kthyer në tradicionalizëm, sepse ne tradicionalizmin nuk e kemi qejf, e refuzojmë. Ti traditën e pëlqejmë shumë, madje i shërbejmë traditës, traditës mirë, së vërtet, sepse eksperimenti nuk ka lindur me Teatrin Kombëtar Eksperimental, eksperimente janë bërë në historinë e teatrit Kombëtar shqiptar, ma di eksperimente të cilat ka një vënd mjaft të nderuar në historinë e teatrit shqiptar, por ne kemi një synim të ri. Dhe në këtë synim të ri jemi duke ecur në drejtimin e duhur, nuk është e lehtë, duhet pak kohë, laboratorët, aktorë të rinjë, është një proces zbulimi i cili vazhdon të marrë jetë në ambjentet e teatrit kombëtar eksperimental. Ne respektojmë jashtë masë publikun, që na ka ardhur dhe ka ndjekur që faqet tona, jemi të surprizuar për ti, të surprizuar tek Arturo Ia, të surprizuar tek Hamleti, jemi mjaft të kënaqur me çfaqen e çfaqet e para të gjashtë personazheve në kërkim të autorit, dhe besoj që publiku nuk do të na braktisë, sepse ai është vëmendja jonë dhe ne kemi nevojë për të, siç ka dhe ai nevojë për ne. E kuptoj që gjashtë personazhet është pak vepër e vështirë, po siç është e vështirë është edhe e thjeshtë, sepse ka dhe gjëra të vogla të cilat janë të prekshme nga spektatori, siç janë familja, drama në familje,
dhuna në familje, incesti, si që është vërfëria, si që është tragjikja, humbja e babait, largimi prej nënës, pra drama familjare është në pleksur dhe është ndërthuar në mënyrë mjeshtërore, është mjeshtërie Pirandellës. Ne kemi qenë vëmendshëm për të thënë shfaqjen tonë mbi këtë vepër. Një prej pikave të rëndësishme në vepër është thyrja e murit të katërt, pra konvencioni. Pirandello ta jep këtë mundësi, skena jon ta jep këtë mundësi, eksperimenti kur zbulohet është mjaft komod në thyrjen e murit katërt, i cili është një komunikim më i ngrohtë, më i drejtë për drejtë me publikun. Kam përshtypjen që përfshirja e sallës në ngjarje, vendosja shpesh e veprimit në sallë e ka bërë të mundur këtë gjë. Faleminderit për intervistën dhe suksese ditët në vazhdim. Faleminderit edhe juve dhe ju pafshim sa më shpejt në ambientet e Teatrit Kombëtar Eksperimental me ambicie tuaj. Faleminderit. Jemi në minutat e fundit të emisionit ProArt këtu në ekranin e Channel One, por ne bashkë do të ritakohemi përsëri të premten tjetër në orën 20 në Channel One dhe të mos harojmë gjithashtu për ritransmetimin e emisionit ProArt ditën e diel në orën 13 në ekranin e Ora News. Kalofshi sa më bukur dhe bashkë mirupafshim.